është një ligj që niset pikërisht nga eksperienca e hidhur e shikut të viteve të Berishës, ku kthyen në një vegël në qorre të verbër në duart e politikës. Për këtë qëllim janë rritur dispozitivat e kontrollit, qoftë kontrollit parlamentar, qoftë kontrollit nga ana e presidentit, kontrollit nga ana e prokurorisë, edhe të kontrollit që bëhet direkt nga kryeministri.